Nëse e vini re këtë në sytë tuaj, mund të jetë një shenjë e hershme e diabetit. Ky problemi syve mund t'ju ndihmojë të zbuloni sëmundjen e zakonshme para se të bëhet më shumë dëm. Diabeti prek më shumë se 34 milion të rritur në shtetit e bashkuarat Amerikës, vuri në duke, qëndrat për kontrolin dhe parandalimin e sëmundjeve CDC në raportin e saj komutar të statistikave të diabetit 2020. Gjendja kronike për të cilin CDC-ja thotë se ndikon në mënyrën se si trupi juaj e kthen ushqimin e energji mund të mbetit pa u diagnostikuar në fazat e hershme. Por nëse po e vëreni këtë problem me sytë tuaj, kjo mund të thot që nivellet e sheqeri tuaj një gjak janë jashtë normales dhe se jeni duke zhvilluar diabet. Vashdoni të dëgjoni për të mësuar se qfar mund të kërkoni kur bëhet fjalë për zbulimin e diabetit. Vizioni i paqartë është i zakonshëm te njerëzit që kanë diabet të pakontrolluar, sipas kompanisë së kujdesit shëndetësor Kaiser Permanente. Në mënyrë të veçantë, vizioni i paqartë pas ngrënjes është për shkak shqetësimi që duhet të shkaktojnë një vizitë tek një mjek, theksojnë ekspertët. Sheqeri i papritur i lart i gjakut, pas një vakti, mund të çojë në vizion të paqartë, sepse rritja e shpejtë e glukozës në gjak bën që një pjesë integrale e syrit, thjerzat që fryhen, shpjegojnë ata, ëntja është shkaktuar nga lëvizja e lëngjeve brenda dhe jashtë syrit dhe çon në ndryshime në formën e lenteve dhe për këtë arsye ndryshime në shikim. Si pas burimit shëndetsor në internet, shikimi regullt mund të kthejet sa po nivellet e shqyqerit në gjak të arin nivellet normale dhe forma e lenteve të kthejet në madhësin e saj originale. Por efektet e këti episodit të paqartë të shikimit mund të duen vetëm disa ditë deri afërsisht 6 javë për të qesuar. Nëse diabeti është i pak kontroduar, mund të qojë në probleme seriozit të shikimit. Diabeti është një gjëndje që pritet të përparoj gradualisht me kalimin e kohës. Nëse diabeti i tipit të dy nuk trajtohet, sheqeri lartë në gjakë mund të ndikojë në qelgjiza dhe organet të ndryshme në trup. Shpjegoj endokrinologu Vidja Aluri ndërlikimet, përfshin dëmtimet të veshkave, shpesh qojnë në dializ, dëmtimet të syve të cilat mund të rezultojnë në verbëri ose një rezik në rritje për së të zemrës ose goditje në tru. Kur diabeti preksyt mund të ndodhë, Retinopatia, një sëmundje që qonë në një rritje anormale të enve të gjakut në retinë. Si pas klinikës së uo, retinopatia diabetike mund të qoj gjithashtu në hemoragji në zonat e pasme të syve, shkëputje të retinës e cila mund të qoj në humbje të rënd të shikimit, glaukom dhe humbje të plot të shikimit. Kajser permanente, nëzit këdoj që vëren në dezit të mprekta të dritës, ose gjëra që duken si rjetë za për të kërkuar, kujdes të me një hershëm, mjekësor pasi mund të nënkuptoj një retin të shkëputur. Ka shumë simptomat të tjera të diabetit për të cilat të duhet të keni kujdes. Kur sheqeri një gjak arin një nivel të lartë, njerëzit me diabet të tipi 2 të pa trajtuar ose të pa diagnostikuar mund të përjetoj një një sërë siptomash përveç vizionit të peqartë, thot Aluri. Ajo shpjegon se njerëzit mund të reagojnë me etje të tepruar, urinim të shpeshtë, lodhje ekstreme, infeksione të përsëritura të lëkurës dhe shërim të dobët të plagëve. Siptomat të tjera të diabetit janë humbja e pashpjegueshme e peshës, mpirje ose ndjesit shpimi gjilpërash në duar ose këmbë, lëkura e tepër të e thatë dhe uria e shtuar. Si pas Institutit Komtar të Diabetit dhe e sëmundjeve tretëse dhe veshkave, një me diabet të tipit një të cilët nuk prodhojnë Insulin zakonisht fillojnë të vërejnë siptoma për thuaj se, me njëherë, sepse gjendje e tyre është e rëndë. Si do qoftë, ata me diabet tipit 2 të cilët nuk po prodhojnë me aftushëm insulin, normalisht kanë siptomat e leta që kalojnë pa u vërejtur për disa kohë disa njerëz nuk e, e zbulojnë se kanë sëmundjen derisa të kenë probleme shëndetësore të lidhura me diabetin, të tilla si vizion të paqartë ose zemër, shpjegon në IDK. Kontrolli i sheqerit në gjakë dhe bërja e ekzaminimeve të rregullt të syve është mënyra më e mirë për të siguruar që diabeti nuk ndikon në shikimin tuaj. Nëse ju keni diagnostikuar me diabet, kajser permanente sugjeron të bani në kontrol nivelin e sheqerit në gjak dhe të vizitoni regullisht mjekon tuaj të syve për të parandaluar që gjendja të shkaktoj dëmtime të përhershme në sytë tuaj.